Cakokra Rushi është slogani edicionit të 21 të festivalit Hardfest, i cili do të mbahet me 2, 3 dhe 4 shtator. Me synim të promovimit të verave të Rahovecit, do të organizohen aktivitete të ndryshme ku do të performojnë artist vendor e të huaj. Drejtori artistik i festivalit, Gardalin Shtavica, ka thënë se pritjet janë që festivali do të ketë 100.000 vizitor në festën e vjeljes së Rushit. Si që dim, festa e vjeljes Rushit, Hardfest të synim kryesore ka promovimin e rajonit vreshtar, venarive të Rahovecit, si dhe trashëgimisë kulturore në Rahovecve, qytetit në përgjithësi. Kjo festë paraqet një periudhë kohore ku gjatë tër vitit buqit në vreshta punojnë në tokën, dhe në shtator fillon vjelja e Rushit. Kjo periudhë e vjeljes së Rushit është një festë vërtet te të gjitha familjet dhe mendohet që zanapillën e ka qysh në kohrat e lashta. Si vjet si main artist, si yllin e festivalit Hardfest, kemi këngëtarin Kip Winger. Komuna e Rahovecit këtë edicion e ka përkrahur me 25.000 euro. Buxheti që Komuna e Rahovecit ka ndarë për mbështetjen e festivalit Hardfest për si vjet për 25.000 euro total. Partner të organizimit të festivalit Hardfest është veraria Stone Castle. Si venari lidere e Kosovës, Stone Castle edhe këtë vit ka vendosur që të jetë partneri i këtij festivalit. Si pas organizatorve, për të vënë në patra ditat e vreshtaris, do të organizohen aktivitete të ndryshme, si gara për shtrydhjen dhe vjeljen e Rushit, po ashtu edhe vizita në vendet e trashëgimisë kulturore të Rahovecit. Edicioni 21 i festivalit Hardfest i kushtohet poetit e shkrimtarit Gjevdet Bajraj, i cili vdiq në qershor të këti viti.